Ai kryeministri thotë vijnë 10 milion turistë. Ju e keni vijën e bregdetit shumë afër. Po. Logjikisht, gjithë prodhimi juaj do duhet ishte i parashitur. Po pra domatja, kastraveci, po gjithçka. Do shkohet të gjithë në bregdet. Tani ju nuk prodhoni për veten tuaj. Ne nuk sigurojmë veten tonë. Ja, A shet ndonjëri në bregdet? Po jo, më burrë, qysh Ku, pra as domatja jo, juaj, as jo, jo. shelegu juaj, as... Ku të gjeni? Po s'punohet. Po me ça Po jam që thotë kryeministri, kryeministri vetëm mashtrime ka. Jo, jo, që ditë mërkurë, ditë të enjten thënë pazar, na shif ne se si blejmë. Po gjëna, kjo rrugë të më të shtra, kjo rrugë të është... E mos ke blegtori kjo rrugë. Blegtori, po këto ka qe, këto ka pas me lopë, me bagëti, timtë, e trashë, dhe më këto ka qe... Kam qenë... Kohën e këtu, Ka, ka pas me, me mi ka, ku sa mi ka, ka, ka pas blegtori. Lagja ka pas 500 lopë atje. Lopë, ne kemi pas lopë. 500 lopë, unë kam qenë Lagja kush? Dede, dede, dede. Dede, Atë kanë qenë ato. 500 lopë. 500 kanë lopë në janë stallë, në vend. Ku jetë? Ishin Sot ka tre më the. Po ka. Tre. Tre lopë. Tre lopë janë. Nuk ka ku të shkojnë.